Megjithëse apo ka përfunduar Big Brother VIP, kurioziteti se kush do të hyjë në edicionin e dytë është shumë I madh. Së fundmi ka qenë Armina Mevlani, e cila ka zbuluar se ka marrë ftesën për të hyrë brenda shtëpisë së famshme. Ajo është prehur se po e mendon, por shqetësohet se si do të menaxhojë emailet që I vijnë për punën. Kujtojmë se Arbana ka zbuluar se edicioni I dytë pritet të nisë në fund të dhjetorit, por është shumë herët për një datë zyrtare. Po e konsideroj se më kanë pyetur. Thjesht kam hallin se si do të menaxhoj emailet e punës. Mendoj se nuk do isha nga ata që do të fitonin, se nuk jam konfliktuale, nuk do krijoje shumë drama ose sherre, thot Armina Mevlani.